në Universitetin Shtetëror të Tetovës në të gjitha fakultetet dhe programe studimore, ka filluar afati i parë regjistrimit për studentët e rinj në studime deri diplomike për vitin akademik 2013-2014. Dhe me plot gojen, mund t'ju informoj se deri në këto momente, interesimi për të studiuar në universitetin tonë është shumë i madh. Ne si udhëheqësi e universitetit i kemi bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme që ky proces të rrjedhë në mënyrë sa më të mirë dhe efikase, si këtu në Tetovë, ashtu edhe në Fakultetin e Teknologjisë Ushqimore dhe të Ushqyerit në Gostivar, Fakultetin e Administrim Biznesit në Kumanov, në studimet e disperzuara në Dibër, Stru, Kërçov dhe në qytetin e Shkupit. Universiteti në vitin e ardhshëm akademik do të regjistroj 5630 student, për e tyre të regullt me kuotë shtetërore 3260 student, të regullt me vetë financim 1920 dhe me korespondencë 450 student. Universiteti ynë për studentet e ri ofron mbi 100 programe studimore dhe për herë të parë këtë vit janë akredituar edhe programi studimor për edukim special dhe rehabilitim. Programi studimor matematika në financa dhe biznes, menaxhim në cilësi në ushqimit, si dhe dramaturgji dhe regji e artit. Një risi tjetër për studentet e ri edhe sot, programe studimore ekzistuese si administrim biznesi, ekologjia dhe shkencat politike, për pos në studimet e disperzuara, këtë vit startojnë me punë edhe në qytetin e Tetovës. Gjatë afatit të parë të regjistrimit, mund të aplikojnë edhe kandidatët që janë të interesuar të vijojnë studimet e tyre në kuadër të projektit 35-25. Në fakultetet në të cilët edhe pas përfundimit të afatit të parë të regjistrimit, do të mbeten vendet të paplotësuara. Do të organizojmë konkurs plotësues për regjistrimin e studentëve në studime deri diplomike. Sot Universiteti Shtetëror i Tetovës mburret me të kaluarën dhe mbijetesën e lavdishme, por njëkohësisht është i përgatitur dhe i orientuar drejt së ardhmes dhe detyrave që e presin. Udhëheqësia e universitetit, së bashku me stafin akademik dhe studentët, ka arritur përmbushjen e disa objektivave kryesore siç janë: ndërkombëtarizimi, integrimi i universitetit dhe standardizimi i kritereve të studimeve, reformimi i planeve dhe programeve si dhe harmonizimi i tyre në përputhje me kriteret më bashkëkohore të Ligjit për Arsim të Lartë të Republikës së Maqedonisë, zbatimi i sistemit evropian të transferimit të kredive, kombimi i studentëve dhe mësimdhënësve me universitetet ndërkombëtare dhe përfshirjen e tyre në proceset e trajnimit dhe hulumtimit shkencor, krijimi i infrastrukturës moderne dhe rritjen e efikasitetit dhe cilësisë së studimeve me anë të zbatimit të metodave bashkëkohore të ligjërimit. Gjithashtu kemi përmbushur synimet tona edhe në lëmin e veprimtarisë shkencore, si organizimin e konferencave dhe simpoziumeve shkencore në universitetin tonë, publikimin e revistave dhe botimeve të tjera, si dhe kemi stimuluar pjesëmarrjen e profesorëve ta në konferenca, simpoziume dhe kongrese ndërkombëtare. Ne si drejtues të Universitetit Shtetëror të Tetovës jemi të vendosur që të vazhdojmë për kushtimin në përmbushjen e reformave tjera që janë pjesë e planit ton strategjik për zhvillimin e këtij institucioni të arsimit të lartë në gjuhën shqipe në Republikën e Maqedonisë.